Të dashur shqiptarë, do mbeteni pa mend. Italianët janë një roksha dhe jo ne. Sepse në gjuhën italiane re i thonë mbretit, nga latinishtja rex, ndërsa në gjuhën siciliane është regji edhe rei. Kështu është dhe në gjuhën e Asturias, në gjuhën katalan, është me dy rrokje, edhe në gjuhën shqipe është regji. Në librin e Buzukut Meshari është regji, në gjuhën arbëreshe është regji dhe në gjuhën e arvanitasve është regji. Vjen nga latinishtja regem, pra nga rasa kallëzore e emrit Rex. Por kjo nuk është gjë e rëndësishme. Pra gjuha shqipe nuk i krijon fjalët nga një rrokshe në shumë rrokshe, po ka ndodhur e kundërta, regji nga regem, në rasën kallëzore të fjalës Rex, është reduktuar në trajtën e pashquar në regj, në gjuhën e arbëreshëve, po ashtu në gjuhën e Buzukut. Kjo e paradaton fjalën mbret, që është gjithashtu një rrokshe që vjen nga imperator, perandor. Gjuha shqipe i shkurton fjalët, është e vërtetë, po këtë bën dhe italishtja dhe frëngjishtja dhe të gjitha gjuhët bija të latinishtes. Por, në gjuhën siciliane, në gjuhën e Sardenjës është rei, në gjuhën e Asturias është rei, në gjuhën piedmonteze është rei, në gjuhën siciliane është regji dhe rei, në gjuhën shqipe është regji. Kjo është forma e trajtës së shquar. Kjo është primordiale, dhe nga format e trajtës së shquar janë krijuar emrat e pashquar, një lloj si parentem ka dhënë prindi, forma e trajtës së shquar dhe prind, forma e pashquar. Dhe unë kam gjetur qytetin Ilir, Parention, në Iliri, në Kroaci, Poreci i sotëm. Qyteti motër është Parentum, në Itali, Parence, është një fshat, ka qenë dikur qytet romak, Ilir. Pra ilirët kanë folur me shumë rrokje dhe Titus Livius thotë që ilirët i thonin Gentit Rex, domethënë mbret. Nga folja mbretëroj, pra, ka ardhur Rex, mbreti, dhe nga rasa kallëzore regem ka ardhur regji, në gjuhën siciliane, në gjuhën e Sardenjas, në gjuhën e Asturias dhe në gjuhën shqipe, arbëresh dhe atë arvanitase. Një gjuhë është ajo. Pra gjuha shqipe gramatikisht sillet si bijë e latinishtes dhe ilirët në Shkodër flisnin latinisht, i thonin mbretit Rex dhe në rasën kallëzore Regem. Pra, kjo fjalë ka qenë në gjuhën ilire. Ilirët kanë qenë një popull italik. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore, sepse grekët na bindën ne që ilirët ishin grekë, sepse kur varroseshin ilirët, mbishkrimet ishin në greqisht, sepse zotat ishin greke dhe kur takohej Zeusi në botën tjetër, ai fliste greqisht sipas ilirëve. Monetat gjithashtu ilirët i shtypnin në greqisht, kjo është e tmerrshme dhe gentem latinishtes shtypet në monedha genthios, si në dialektin e Korinthit. Ndoshta ilirët bënin tregti me qytet-shtete greke dhe përdornin monedhat në gjuhën greke. Por flisnin latinisht. Është e sigurt. Këtë thotë Titus Livius dhe emrat e lumenjve në Iliri janë në latinisht, luginat janë në latinisht, Emrat e mbretit mbretëreshës janë në latinisht, e vëllezërve të mbretit janë në latinisht, madje edhe aristokracisë janë në latinisht. Atëherë ilirët flisin gjuhë latine, jo greke. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë epokalë.